Jsem šejtanš a zgrátnu k dýmě se. Nek stělat, len čutete te princip, ti si unes dvo sultanit lár, e dionit kastriodve, urzrojm main regul už tri tona. Cint ardmen, mos pojn dam kastriotit, et mos luftojn pushtetin e putishem turk, urzrojm Ti mit e gjonit kastriotve, zveren dhe të qohen për Sipen, në Adrianopol. Një grusht kalor si shqiptar 300 veç, dhe të përcjallin fmit të sultani, dhe të jenë ushtar të ti. Firmani man posh të kulen, e muratit ton të dyt, Ymrin Allahu. E, Gjon Kastrioti, ja ku mriu pra dita që të ndash me fmit. Si duket kë klyshqeni ka dhambës se thumba, do t'jetë ushtari shqyuar i sultanit. Kjo ashtë toka e adheu tante. Marash ka qenë dado gjergjit ti. Ti duhet jesh gjithmonë pra në ti. Ti duhet jesh syni dhe veshja dhëllë. Dhe në qoftë se fmit e mi do të arrojnë tokën e të varëve, ti do të përgjigjesh para Zotit dhe para meje. Kam një gjonë Marash, edhe i vdekun do të vita marrë këtë përgjigje. Tona në bregdetin shqiptat zhvilloi një tregti të gjerë. Rrugët e saj kalojnë mes tokëve të kastriotëve. Doja i madh i Venedikut më ka pyetur: "A është e vërtet që ti don t'i falish Skënderbeut të gjitha tokët që babai ja la Gjon Kastriot?" "Soz verën ben, soz mingër javan gine ben. Prem tash, nuk dhe thot të bësh. Shqipria do t'jet një provincë turke, vetëm kaq." "Ti që kërkon të me thuash me?" Ushtrit ungareze e poloneze të Vladislavit gatiten për luft kundër Turqisë. Ne kemi informata se komanda do t'i besohet Janosh Hunjadit, vojvodit Transilvanis. A i është komandant, shumë i zotje i patrembu. Miza, ta shkan me kafshu e luanin. Patë Allah, ka ko që i qëndron i krenat e tyre. E zjarë të ta përvlojnë botën barë, pa mshirë Osmanit. Nuk
cu bani zemroși pe paramici, ve, birim. Un se du amici sine ca urme. Sa să ni căs. Gât! Un nu pâta ce mă nălti. Ia ne te prericit pe zi ieși în punte babaitan. Șco. Tot prăgeau. Let na fal, micoien, diac zeci ne vinis. Oni di planete ungarezve. Suket kom, kush ima, kumi dervish, trego! Tanush emrin ma thon, nga dera fisnike e topiajve, dhe i veshun roba si lecka ka multuar në kem duke pasuar gjithmi karavanet, për me u taku bashk. Krerët e venit hanë kohën e njeri tjatrit, ta dish popullit pret, nenat nuk qajnë për bitë e tyre të vrarë nga turqit, ato të presin ty. Kovaqet nërmale farktojnë shpata, ata të presin ty o gjergjë. Se shtë her e parë që vinë të këti njërës nga Shqipria, por ku pa u mush dhe sot marë popullit pret, të pret sa me parë. Marash, mos valë baba boni, po në asjallë atë. Unë dhe rest me kërcënojnë me luft, atyre u prinë janë është hunjadi. Kon sa është një komandant i madh. Ti do të shpartalosh. E do t'jesh maj madh. Ti do t'jesh palla par e pranoris. Fare fmi kam pru Skënderbe. Unë të majta dhe të bera luftar. Ti prin nërbeteja jeni qërtemi. Ata në fillim ishin të pak naqëm, vesh unë kishe besim. Ty birit një princi jo nga Turqia, unë të vash emnin e Skënderit, për nërët Aleksandrit Macedonis. Ty mund bisedosh me mu, krejt pak më rrën. Kalzo, dhe unë mund të japë tokat e babajt tanë. Sikur unë tisha vezir i mallë, që në një gjën ja mas këti ka fazit, do të bëhesha dinak. Por unë jam vetëm ushtar që në roj mirësine sultanit. Allah sëmë, rëdëk, Allah sëmë. Shkruun për mas arsit historinë e Osmanëve, dhe për shkruun të fitoret e mija. Por na, kur nuk kemi bizedu bashkë? Unë kam artë marrë veshtë. Si do të përfëllojnë beteja ime? Unë nuk jam profet, e as astrolog. Por, ti do të mundësh hunjadin. Unë njadi ashtë komandant i Zotit. Unë moshta mund të ahumë beteje. Atëherë një tjetër dhe të fitoj. E ti me mënë, se asë kush nuk mund t'i thynë Osmanet. Pse kështu? Luftarët si avarin fare dituris. Ti i pari që po vjen të bisedosh me mua. E mirë ta. Unë do t'ju spjegoj.
Zhvillimi i gjithë historisë bëhet kështu. Tamam si një rreth që nuk ka as fill e as fund. Patëm rrethin e elinëve dhe u coptua. Lindi perandoria e madhe e romakëve dhe u çdok. Sot unë përshkruaj historinë ngritjes osmanëve. E nesër do të thotë duhet vetëm e rante. Se në cilin anë mund tjetë pati sëtë? Pushot jam zë. Unë nuk shofë të plak arsyn. Arsyn e njarjeve njeriu ta njohë nuk mundet. A i nuk rëndë për jetë. Njeriu len njëherë për vdes. Kështu dhe popull. Vinë popull. Dhe shkojnë e që duken. O i lartë t'i Skënderbej. Ti në mëson që ti per ullë në forces po të presin. Kështu, ashtë ma letë kështu. Veç se unë nuk të besoj ty. Nëse rënë dashunia për liri, atëherë populli nuk zhduket kur. Ti plak njën. Ma e pak shpatën, kryelar. Oh. E rënd, e ti e djal, i një printi shkiptar, por ke në nështruar popujt për lavdini për andorisë osmanëve. Mi dhe gojën të pja! Zëmërohesh, kurse e vërteta është e vërtet. S'mund të luftohet kundër fatit, o i larti Skënderbej. Shumë mirë, koha do të flasë, Laonikus. Shkoj, mamza. Pra dita që janë rova vite tana, erdhë më në fund. Qka në me një tjerë që? Askush duhet në gjojnë Hamza. Tanush! Ti i lërshëm, në ty kam besë. Në këte, ashtë për hunjadi, nërveshtë. Gjithë mund do të gjejë një shok të Skënderbej. Pra qoja, gjava vdekë. Tjerë duhet këthejnë në Shqipni e duhet presin. Përvesh të nush, shpejt do t'jelim vave në malet tona.
që më shikon kështu pal. Ti e di, më pëlqen gjithmonë me të shiku. Ti më shikon dhe gjithë një hesht. Më thuj të pak të njerë një fjallë. Ti e vajzë princi, e motre Skënderbeut dhe e livron tokën të mamë si një fshatare e vërtet. Ti këtë ma ke thanë dhe njerë pal. Unë gjithmonë të kam qujtë si një motër të vogërë. Kurse të ashti? E qka të ashti? Të ashti kur s'gjohem, e ndje vetën të lumëtëm. Pse? Unë e di, ti ngrihesh nga gjumi dhe shkon të lash në burim. Plokët e tua të lagunat të shëndrisin në nrezet e dilit. Po kur ti më si e luj me bucel, a i më duket maj mirë se vena. Ti ishe e vogël dhe unë të tërhishe për gërshetash. Kurse të ashti? Të ashti kam frikë bile dhe të tafrojmë. Po pse ndodhë kjo gjama, micë? Po ti pse hishtë, ma thune i fjallë. Pasmi të du nga fisi gjokajve! Vranë blonta! Qka no? Dafin! Dafin! Qka no? Babën shikoje njërë. Qohu, djallo, qohu. Babën përqafo. Na 20 vjetë e pritëm bashkë me ty. Dafi. Qërli këtu, Marash. Gjaku duhet marë që i mazakonit. Të majnë pra gjithë prapë gjokajt. Pojmë, alë. Meri fisit në sretë o gjergjë. Ma lupak, se unë nuk u ktheva në dhe për të shiku si shqiptari, po dërë gjak shqiptari. Gjak u lahet me gjak sot. Leni vete me te, le prisni. Falja u gjakur në gjokaj. Kus je ti? Ti më kunduke shma se Gjergji. Ti je Turk. Ti Turk je pa! Se nuk më janë shterë qitë mu të shkretës kur të kam dhamë me pi! Lërgoh! Lërgoh! Jo, unë Turk s'kam le o nane shtrejnë. Ti sisën dhe mu. Mu që ishë në djetën ke mësu të mos e harroj kur ma dhe. Nani, mi qoj atëherë, t'jallin tanë. Ta dishë, por marësor dhe vrasin shoshojnë, kësohen ku mërë shtarë të Shqipnisë. Por gjithë princat janë grinje, kësohen ku mërë shtarë e Shqipnisë. Kujto Shqipnin dhe vezlit tonë, kujto unan lumë të ninë tonë. Për ta, ali gjokën. Thank you.
Kushkon, kështu të finë, kushkon! Pa ja do të bjerë burat e pishit gjokajve. Letu jetë moroj, zemra nëndës. E aj që ka për dërdhë këtu gjak, do të jetë bashkë hasmi im. Sot të dy vlazen. Shkrujmë sot në shtri urat e shpendve dhe gjokajve. Gjeto gjokaj! Kalorës! Po ti, orë të ketë orën djelësh, a mund të presish me shpat nga kali? Ullu! Porque frikë se po më thënë dorën. Ullu! Jedi! Djelësh, sa i dërët fort, një pali duhet. Na, nërë prej me. Lërata s'pëlqen,
Nga vjen? Unë vin nga fushat. Si qunj? Gjinë më thërasin. Kush është princi jytë? Balshejt janë princët tonë. Kam qenë rupë. Paske i? Po, jo. A donë ti luftosh Turqit? Duh. Kështu gjinë? Ti i përket o djallosh Shqipnis. Unë përgjigjen para princit. Pra o turisht të shti, në prohuni! Vërtet kjo dit, do të metet njetë si dita, moj shenj. 20 vjetë ku do veç se qenj, unë kam po, e kam një gju veç se firmje. Kurse sot, e njej vetën nër njërës. Araniti. Lek Tugazini. Ta në shtopia. Lek Zaharia. Këto njerës ty do të qesin bela. Majmen. Do t'i majmen, Hasan. Falem në esë shumë. Ta kesh prej meje.
paznit e mi, e nërta ytë atë, u bran nga sultani. Vetem dy kastriota kanë metur sot në botë. Ti do të bëhesh birë për mu, se mi dhej s'ka njeri matë shtrejt për mu, o Hamza. Ti po qanë. Mos qaj. Mu zemra më vajton, por zban të majmë zi. Gjergj! Gjergj, të kërkon populli jashtë. Turqit do të vinë, dhe ata duhet në gjenë të përgatitun. Pruna unë, atë e gjeta jaktu nër ju, nër zemra rënd të liria atë dhe. Ma një pran alto vlazen, flamurin e Shqipni son. Trego një pratrim një tuj, ashtu si burat dikur motit. Ma mirë të biesh luftin, se të metesh cjop. Dura i princat në lesh, të tokët që keni. Kastriotet s'janë fi sinjorë. Princat s'do t'i kishin shkuar kur në kryuit, janë me në nëvej. Dhe s'kam tërbeu i zjuar. Kush është ky njeri? Teodor Mozaka, princi Beratit. A i se qka një fëtyr që për Krishtin do të merë të dy herë më lirë se Juda. Po ata ma tanë, të duket si kur ja tani do të përleshen, eh? Janë princat nga fisi Balsheve dhe nga fisi Topijave. Ah, i njo. Këta princat parët e tyre i quajnë mbretër të Shqipëris. E vetë janë të gjveshu. Venediku i bleu bashk me të gjitha, me tokë, me kështjela, me gjithë shka kishin. Jo, unë kam mendimin se njerës i këta nuk mund në blejnë. Shqit pra, o biri jim, ja, mu atje. Po aji është Lek Zaharia, sundusi i Danjës. Aji është i lidhur pra shumë me Benediku. Nesër, aji dhe të lidhët me Skënderbeun. Ky njeri ka fëtyrën e një kavalierit vërtet. Edhe aji është nga fisi i Topijave. Si nërvesht bashk drejqi këta Topijajt. Është i varfër, por saj nuk bletë. Është tri me i zhuar. A tjetë pranë me të rilek duga gjini. është nga dheriu princë. Njerës të tjerojnë malës dhe si pagojnë harës sultanit. A te anë të lirë. I treti është princë Qernejovici, i malit të zi. A ta do përkrajnë të gjithë s'kanë tërmpeun. Janë kafsh që nuk din fare vlerën e të hollare. Barit, balushtarve më të mirë. Mos u tallë një ati shejtë. Kjo është Hamza Kastrioti. Ha? Hamzaj? A, na kam thënë. Mi kam treguar trimërit e tua. Është gjalli vlau të malë të Skënderbeut. Këti i takon tjetë trashëgimtari Kastriotëve. Ti që ka dënë me panë, ati shenjtë? Asje tjetër përvesa saj që unë ta thashë. Gjergj Arjaniti, që
që dy herë ka ngrit kry kundër turqve, nga ndimtari i Gurbeleshit, ashtë të jatë të na. Le ta presim ma flakur si gahie. Gjenjat, s'më kanë gënjër. Balshajt kërkon që ushtrive të pri një princ nga fisi tyre, topiajt nga fisi topiajvec. Muzak a rje bën hesap, qëto bi do t'i sjell lufta. Kurse të tjervet u kanë hyrë të dridhura në trup, nga frika. Pse rini me gojnë byllur? Më thoni që unë gënjej, më thoni që nuk jeni grindur. Që nuk ju bren shmira për njëri tjetrin. Flisni, unë po ju pres. Më vjen turp. Shqipëria atër flot gjaku dhe s'ka njëri t'i dalë sot. U gjet një trim që filli vetëm nisi luftën për liri. E cili për jush i shkoj në ndim? Cili? Jepi urdër të shalojnë kuajt. Do të nisem. Më falë që po flasë o gjërës. Shumë bura janë mlautu njërës që janë tem e u kanë babal turqve. Njërës që se kanë kursy jetën edhe. Menon që kuveni të bëhet këtu në lesh. Bash sepse s'kemi gjatë shetë nga Venediku. A i është për mua i zduar bash sa bjallit. Se i cili do t'ja dhuroj gjitha të ardhuna qime. Gjith njerësit e vetë, jetën e vetë, atmes. U dhishna, gjerës. Në u hish, o gjerës. Të gjitha të ardhuna të tokave të mija, janë tuaja, gjerës. Gjith njerësit e mi që mund të majnë armë në dorë janë me ty, o gjerës. Në prinjë, o gjerës. Në prinjë, gjerës. Në prinjë. Unë jam plak. E po qushtar jam unë kur majkalit më thujen kryqet. Ka të reguar se ditë fitoj. Ky do të pri njerëzve të mi, dhe lezërve të mi, dhe faretisit tim. Në vizë kanë dërbeu! Shpata ime do t'jetë gjithmonë besnike, gjerë! Falësorë të një do t'jetë ushtarë të duaj! Unë nuk vënosi letë, o gjerëq, por kur vënosi e maj fjallin e vanun. Në pri! Gjerëq! Qaj t'i gradi, ra! Turqit i asjesoj ushtria jënë! Vrost Skanderbeu! Shtjelat pozatuelsat nga barit. Shqipnin, gjysat anë migu, kush doj qo, nuk e frikësën, dot. Thank you.
nat i mëruar. Turqit e pathyshim u shpartalun prej nesh në fushën e Valikardit, në nket flamur, në flamurin e Kastriotit. Shqipria është lirë, por turqit do të vinë për sri, dhe po të mos ju pritën gjaksorve dur, ata mund t'i shtrinë drejt jush, manej. Si nuk zonë të dasë për para senatit, patër, senatit, patër, pej. Unë, baj të rekti. Dhe turqit, mua të rekti në s'ma pengojnë. Unë nuk duhet të kemë keqë me ta, se kështu dashkan do princa shqiptar. Unë nuk dërgoj karavane, si që bënin deruar i senator. Unë jam vetëm filozof dhe poet. Por unë po ju pyës, shkërkojnë turqit në malet e Shqipëris. Për ta këto male, janë një urë për të hedhur në Europë. Unë sot gëzojmë të rogdorën, për paqësuzve të të madhe dhe të darti të Skënderbe, i cili çdo shkëm të Shqipërisë të largët, e ka kthyer në kala kundër atyre që kërcnojnë edhe kulturën tonë. Na çmojnë talentin tam, Filel, por njënjat e poetit nuk vlenë qështet e shtetit. Na i kemi marrë vesht të nimrit e më vatë Skënderbeut. Le të falnerojmë Zotin pra për fitoret kundër turqëve. Patër nostër qui es in cielo. Patër nostër qui es in cielo, sancte dicetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Skënderbeu po na tregon mirë. Na po i dërgojmë do pelhur për ta. Mund të mullojmë lakuricine vetë. Et në nosin tuka sin tentacionem, se të libera nos amalo. Amen. E shiko si flakrin të gurë të qmushim, amit. Unë nuk do të martojmë, ku ashtë të birë da finë, pali ku ashtë. Harroje, dashur mamicë, harroje, ti e derë Kastriotës. Por ti ke që nëmë për mua da finë. Si nëmë thomë të harrosh, moj mamicë. Nuk dua të harrosh, nuk martojmë me atë satanik muzakër. Dhe nuk shkoj në beratë. Mamicë, ti me ndonë, se për mu që e më letë me falë fisin e gjokajve. Ata ma vëranë pra djallin tim të voglë. Pali ku ashtë, pali! Pali. Urno, prince. Ty s'flet princi, por vau. Për këte, në njani tjetit se kemi thonë. Por unë e di se ju duheni me mamite. Më beso, por. Nga zemrën dhe shrejlëm të njën tuj. Por së mund t'i baj princat, që t'vijen shërbim Shqipnis. Dhe unë vetën me anë martesash mund t'a forcej lidhjen. Për hirë të Shqipënis, lutem unë sot t'a bashkë të flinë. Me te gjera që njësura. Por se ti ke me një të ho. Që ke përthe? Zoti
e ka bekuar lulëzimin e Republikës sonë. Tregëtia me Turqin është baza e këtij lulëzimi. Don të thotë edhe tregtinë e ka bekuar Zoti. Por sultani Osman vet Murati mund edhe të zemrohet me ne për shkak të miqësisë sonë me Skënderbeun o dozhejma. Dhe prandaj, si duam fitoret e famshme të Skënderbeut. Asaj, as lek Zakaria, dhe të qëtësojnë për dirë sa më të mohen nërduar tona njëto me qytete shqiptare. Lek Zakaria është futur pra në lidhje në leshë. Zakaria është smurë. A i është sot fare mirë? E për që dilë nga kjo? Sot qishmi e dhe frejmë, arktuimi në këte botë. Nërsa ne isër prap nasrat në Zotë, ja? Fugët e përënis nësë mund t'i din. Dhe ti ke për t'blit t'okt, e lek Zakari. Une pas kam dashë qëmë. Shtu pra, ne duhet të përkrajmë dhe venet i. Qka duhej une bera, ajta shti po vtes. Unë po vtes. Dejo ti prift punetin tim të funit. Tok të danjes, do ti marrë lidhja e princave. Skënderbeu, do të kujdeset për tokët e mija. Dhe gjonë ti. Dhe gjonë. Pullnetin tim të fundit, o të prift. Mosë mëno, se vullneti ju do të kryen. Tuni për te, shpirti ti shkoj pranë fronit për nis. Qytetin danjes dhe tokat që ka pas trashigim, jala amanet Venedikut. Qyteti i Danjes bëhet i gjithë pasuni e Republikës. Bastashit vetëm qytetarëve të Venedikut u lejohet të kenë vneshtat e tyne në pronat e Republikës. Vneshtat e tujve prishen padallin. Konti i Shkodrës Alberto Giovanni me kamës i dojit Venedikut.
kanë për turqit! Këta janë matkise turqit! O, ti qenke? Gjinë! Zoti malu, punë që gjithë kështu? Unë me gjakë kam pagu këtë sotë, kurse këta... Do t'ja mësh pirti, ti misrof! Malo, gjinë! Urni republikës! Urni republikës! Kjo republika jote ashtë lavire që rinë gjdo prehen! Kolip, gjinë! Dhe ta marrë vesh t'kanderbeu shi silën këto, ha krypë të zes. Taman! Le ta marrë vesh t'kanderbeu. Shkojmë! Me muzakaj. Lëtërincat e Shqipnis rrinë sot të të amonë si një familje e mëllë. Dyshekt mirë për në ashtëron, por për të fjetur është zorë. Ka 4 vjetë që ashtë kriju lidhja jurë, dhe ka 4 vjetë që po i thejmë turqi. Miku i në prinsë i njohën u njadi në aftën, ne me në sumusit Ungarisë dhe të Polonisë, me u lidhë gjithë zbashkut për të luftu, dhe për të shpartalumë anë mikun tonë turp, aq, sa ta rroj se ku bjerë rruga për Shqipni. Rrot lidhja jërë! Rrot! Ja, kështu do t'na gëllëti së dhe ne. Dhe do t'na flakësi një ku boshe. Sotin shihisht njejat, mojdonik. Si ka hi e vajze Saranidi, ti shikoj kështu burët. Një matë herë i verë. Tërego, që kanë ti donika tjetëj? Male dhe bili, fushat e liruara, kodrat të mbuluara me pyjt të gjelbruar. Dhe mu asë gjë? Asë gjë? Kurse mu më duket si kur në për kodrat pëshihin anë miqë turqë. Dhe nga malet sulën jeni qërë. Nërmale tonat nalta me gjak shqiptarit s'përkate që dëgur, dhe u rejtja si lavë më mullon në zemër. Po ti qëfar bërë nuk nuk me ndonë për luftën?
pi verde shkruan ligje? Kështu? Apo rinë kryan tande i vetum si ariu në strofullën e vet? A? Përse më shikon kështu? Sikur don të më përpish. Unë nuk jam turke dhe s'të kam frikë. Mosu zemro. Mosu zemro. Unë jam vajzeri dhe më të fjasë gjithonë mërzinesh. Ti, po të duash në të bunë. Për ty këndoj në këngë. Dhe unë kisha kaq dëshirë të të shikoja. Kur se ti pe arjun strofu? Jo. Ti, ti i ka që madhë. Ti i ka që fortë që në një shkëmbë. Dhe ka që çuditshëm. Prit. Na, mbaj. E din do niki. Ti ja kalon një ushtrije me turqë. Lufta, për në shkatërën! Shpejt do t'kemi ma as njës për t'la vru tukën! Po, po, shumë e drejt! Robi shkon në shtrinë e Skanderbeut! Dhe u nuk kam fuqi ta kthej për sëri! Po, po. Shpejti, robet tona as do t'dallon nga robet e fshatarve t'pjesht! Po, shërë dhe në fin! Super këtë grave t'përzien bisedat e burrave! Të drejt! E po, ku t'flasin gratë ma mirë se ndasën? Amej, kush ashtë ty kastriot që m'duhet në nënshtohen? As kush nuk do t'i nënshtohet o topi? Me leto miq, mos e vend zotin në të gjon. Unë në të gjosh! U zotin! Dhe maj më të mirë se tani e kruje muzakën! Ta më në dreta! Dhe ti të odër, kesh turp! Je një muzakë dhe kërkon mështetje të kastriotet! Sper ke ty me mësaq, që s'ka që ta e mi u pas tarke! Shken të fjallë! U zotin! Shtërristi kështu si gjela të edhi të fryrë! Cili fis është këtu me i vjetër Sarjanitasit. Por unë e munda krenarin time dhe adha shpatën Skanderbeut. Dhe a y po e mbulon me lafti Shqipëri. Dhe ju të gjithi pa të dëm besën Skanderbeut dhe lidhje sonë në lesh. Dhe unë ju besova. Fitore, fitore! Qarë kemi fitu në nga këto fitore? Ne na duhet jo lidhje me Ungarin, për marveshti me Turkun. O bia ka drejt. Vazhdoni, ju me rakqipi, lofi, gatue në aturqit. Një rast i mirë shumë që të shtoni të ardhën atë tuja. Nga sultani do të ketë 10,000 dukate, a i që i vretë Skanderbeun. E janë në vetë e gjeqë, mos në fyë. Telja e keqë nuk e prishko pe. Më falë, Teodor, në konakun tamë, unë jam veçmik. Por unë nuk mund të rrinë rreth një tyreze me një spadisë. I sheshin treg mejrin e Shqipnis. Po, po, ki e shumë të drejt, vetëm sërë me nëjqe... Pasë pështë të samoza, nja pëshkojmë! Nja pëdanim nga Lidhja! Mëj tjesë ju se mos movet, që po doni sët me korë! Ka mëllu,
Lek Zakaria va shpirt, tok të thia Venediku i pushtoj. Ata po degin vleshta tona, grabisim fshatet. Gjaksor dhe kain, malkim, malkim dhe turp. Venediku shtrin dur të i dasht në grabitin e Godam, nërsa na këtu luftoj. Gërët! Të luftoj ma dhe kundër Venedikut, nga shpeto o zot. Unë kërkova një miqësit mirë, kurse ata kërkoj luft. Let filloj! Pro lufta! Ata e turgjve varet me Bizantin. Macedonia dhe Bulgaria janë ndru në tokë turke. Në qofë se ne nuk radhitemi kra për kra, atëre do të zhduket dhe Serbia. Prandaj Gjergj Kastrioti, në emën të lidhjes princave shqiptar, të ftojmë për të bashku kundër turgjve. Gjergj Kastrioti, me ftojnë që mos të maj sot lidhje miqësime Osman të fuqishëm dhe të shkoj me barit e maleve të Shqipëris? I ke miqësi me qenin e tërbum! E si mund gudzosh ti, klysh, bariu t'i thush të fjallë, kraljit Shqipëris? Unë mund edhe t'a vraspor, unë jam i mshirë. Dere një ashtë. Na vetëm të i tërmojmë turqit. E atëherë askus dhe t'ja për shpëndim për kokën tamë. Na leni vetëm. Se të ndzehemi kotë, ne këtu jemi vetëm dhe mund të flasim si miqë, të gjithë e njohin të rimërin tëne. Ti ke luftuar si Luan Balikar, ti i pari më rinën muret e Shkodrës, por gjithë lavdrin të ka rëmbyqë ndërbëu. Me i keqë qenë këti se aj? Jo. Jo, Gjergji, ti duhet jesh mëreti Shqipërisë. Ti thonë se ke lenë Turqi. Po. Shqipëri duhet sunoj një njeri besnik i sultanit. Sultani ka vera pa fajtimat. Aje bëri këte me kërkesën e Skanderbeut. I gënjen! Te e din të gjithë përveç teje. Skanderbeut nuk dështin danë të tokët me dëvlezrit. Në qovë se nesër ati dhe t'i lej djal, a i s'ka gru. Që mos valaj ka premtuar që t'mos martohet kur? Arani ti ka vajz. Donika? O, e di, ajo është e bukur dhe ty t'pëlqen. Veq ma pare dhe t'doj Gjergjin. Dhe ti dhe t'besh dadoj trashigimtarit Kastriotve. Që kajtë dhe të qeshin nërmale me ty? Me noni për këte.
Po, me non ju për këte. Lumë të njën me palin. Turq! Ku dhe Turq? Në përndim të djelit ata do t'jem para dyrve t'kruj zjerq. Ti na gëzove. Ti prune këtu sot lajmet mira. Në bam me dit pra, se s'ka kohë e duhet sulmojnë. Por ti i lehen misht, me mëri dirin zemë të qip një zjerq. Nas po t'parin vesh ma. 30.000 ushtari ishin dikur. E të shpra krejt ushtria për shohet në sulm. Koka është fare pranë krujës, i ishtin petrel. Si shumë gjate ka shtatin, por se na jashkurtojmë. Po ti gjallosh, duket se për ftyr të njot. Po shpatën që ti më pat e falj. A e mban mend? A e mban mend? Gjini! Sot më takoj mu me të prudhurat. Një turk që ashtë pasha, dhe mik i vetë sultanit. Ti ke pru një pasha turk? Aha, morë për e rangë që ashtë se. Lak, apo i ram, gjithë rrugës ka qitë shqelma. Hajtë, dilë të shti. Laonikus, shtatë herë me rralë kanë arë këtu Turqit, edhe kanë njitë me Turq. Qka shkrove ti o plak në ditarin tamë? Ti heshtë, të thotë se humjet
Ti i përshkrove, jo si humje, por si fitore të latë. Kjo është historie gnjeftër. Ti ke thonë se popullë jashtë të rëbi fatit. Kurse unë po thëmë, se fatin e vetë, a i vetë e banë. Pra ashtë, i pa vdekshën. Gëzohesh më kohtë, se vetë koha fletë, fletë. Sa është koha që velos, populli, shiko! Ti të filloj kurtën! Sjarë! Sjarë të tërmanë! Hapi i dyrë! Roj të të kryës! Na vetë të bjem qejve turq! Na të të bëjmë që ato të futen në shtelë dhe këtu të të shtypim si kokra të kryurin të dëngur! Ne ke turqve! Sjarë! Thank you.
një herë, me nuk rrim. Oat, oat, një qanë e mlekni! Arë nga u të tash jam të lodhun. Oat, një aftoj një qenë të shqipat. Vec mlen, ti vecën e disa javë mlen. Jo. Ti pejgjë të gjonë. Ta shpera ti mund është më këthuj për sri. Zotit krujes, gjerç kastriotit, quitur Skënderbe. Lauton, plavdishe. Lau, u shqen ka ba me mu pare fis? Francesco Sforza, kunti Milanit. Milanit na jemi drejtu për nim. A i turon nga zemra martesin me vajzen Arianiti. I pas ka ra shumë bon mërmën. Gjith principatat e Italis shpresojnë vetëm ty. Mu më duen ushtar, dhe jo shpresa. Mund t'ju nimoni me gzim, për ne është detyrë. Por ne s'kemi flot, jemi larg nga vendi ytë. Lajmë këshillon që t'luftoj burnisht krejt i vetën. Kush është mo? Mretit fuqishëm e të shumderuem Shqipnis. Sa ma pak nima, aq ma të shumë titujt. Është Donika. Ti s'ke si ti nimosh, Gjergj, me te është Dafina. Aja duhet duroj gjitha mundimet vetën për t'i dhanë jetë fëmisim. Por gruja linë mas një kohet caktume. E atë dhe vijë. Kur do t'bahet i lirë? E me që mundim. Doni! Doni! Shiko, në borë për sre presin kavalerët, ata vinë qdo dit nga vendet e huja të Gjergji. Kavalerët e Napolit janë të gëzuar që shohin sot Shqiprin. Këtu në Shqipri u shpartaluan Turqit. E ti menoje se Turqit janë pathyshen. Kështu me ndonin të gjithë në përëndim. Ju e dini, frika, hataja një nara, kuru pushtua Bizantia. Po, sa vjet jeni? 50 luftetar. Dhe dhe njëherë kaq, njerët si dhe armë rëthimi, që po vijë në shpejt. Edhe qëti sot mbron, krishterimin ton të shajt dhe të lartë nga të pafet. 100 luftar. E mu mduhen dhe 100 herë kaq. Mirë, të falënderoj. Gjeq! Gjeq! Donika të ka lindur djanë! Që vej ashtu? E a shpejt e shiko njerë se që djali bashë! Gjert, as gja, Donik, as gja.
Sibni! Do etrași gimtarit castriodve, ca kei da ceșen normale me ty. Ta shtina, jemi tre castriota amza. Prune një ushtri të tam. Mund ta marrin djalin më sysh. Mos ke frik, ta fin, mos ke frik. Ti se shtre diçka amza. Jo, asgjë. Un do të pi për shnetin e ti. Plot një gotë. Ramberat. Drahti! Si pas te, ta duhet t'jen ngritur nga varët. Shikoj! Unë Hamza Kastrioti, po ju urnoj që anë i dorëzoni në qast. Ju falë Sultan Mehmeti, dhe mund të kthenin ne për shtëpia. Jeta s'na duhet gjam, pa mërë. Ti e trahtove atë dheun, e qen i turqve, dekje trahtorit, rot e qop, Skanderbeu! Gjergj, mlodha me kujdes këtu liqët e malësorve të lirë, merë. Të falem neslek. Do të vinë koha që këto liqët do të quhen kanuni i lek dugazinit. Venit duhet të ketë liqët përbashkëta. Kuma është do? Po ata, po në gordë një nërije. Turqit në berat, marrëshit saktoj sulmin e fundit. Dhe në mbramje, erdi pa pritur Balabani, bashkë me 30.000. Ata në ramë prapa shpine. Ku shua ka dhe turqve shtigjet? Amzaj. Mos valë birë, ytatë.
rol? Hamza, ti ke qeni vogël fëmi kur unë t'kam majt në prehen. Unë t'kam su si mahet shpata. Dalush! Tu thush luftarve, rëb mos t'majnë kur ma. Dur që t'na myten marashin. Gjakun e ti se i cili dhe ta paguj me kod. Hamza. Hamza. Po pse ti e bane këte? Shpirti ju të razue, ku ty gjesht leu djallit. Po që pengoja të fmija, ati do t'i me zveni të rashëgim. Po jo Hamzajt. Unë jam i vorfen. Gjithë shka unë do i leu djallit, ashtu rejtja ku në i turqve. Do këtë dhe njerëzit nuk më përkasin mu, por Shqipnis. E për çka përra me kishë të zili. Po që mungon të Hamzajt, dhu? Froni. Ku i mune mund tash, ti kem pes. U këtë tip po na fynë kështu gjerës. Na duhet me nohemi jotën zehin, Hamzaj është dinak. A i njef marët e Shqipnis, jo ma kej sena. Pra ndelë do t'vi me ushtrin e sultanit. Dur dhe nëjnë! Republika jo në Shenmarkut është gadi që të ashtit lidhët me ty. Sepse ne duam që si përherë karavanet tona t'i bje mes për mes Shqipëris. Pa, këtë të rejtë da t'ja ja. Jam sëndimtarën këtë vend me emnin e sultanit. Dhe nuk duo të fnej me lëkurat të lidhe. E të bine rëndë dheu gjithë një si s'kanë dërbeu. Karavani jynë me lëratat e Venedikut që nën tash durës. Gotat arta për tryzën pende si dhe verë Venediku. Lakrima Kristi. Lotët e Krishtit. Vesi gjithmonë, vazhdo në të ishtë.
Tu mu thuj të shkrit njerë një fjallë. Plogët mos thinjën, mamicë. Po kur të shikoj ty, më duket vetja ende e ri. Dhe sa herë kam parë në andër. Ja. Narim në mes një fushet blerume, ambull t'im lom kam banë e fshatit. Dhe ti më pose. Atere unë zgjosha. Një ngëlinin kuajt, ushtarët ngërieshin, kurse ti, ti ishe gjithmon pran meje. Sot, ne do të shpartalojmë turqit dhe amëzon. Malku e qofë kuin. E nesër, në do t'je këta robetekur ta, dhe do t'jim përsër i gru. Mamic. Thank you.
Lën vetëm atë le. Kam pasën smirë, kam pasën frikë dhe t'kam urejton. Une kam pritën këtë ditë dhe huma. Unë nuk duhe me shrirë për i teje. Hajtë pra me tha! Thank you.
Gjergj, të kujtoj çfarë ditë sot? Jo. Jo? Sot plot 17 vjet? Prit pak sa prit, e s'jall në mënd vetë. Shko nëllë pra për para 17 vjetësh. Batëm dër mu më ratin kru. Jo. Dikur unë kam pas kujtesë shumë të mirë. Ashtë dita ashtë gatërimit me metit. Jo, Gjerg, jo. Sot unë mbushëm plot 17 vjetë që ne jemi martuar. A, po, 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 po. Kjo dit më ka dalë fare nga menja sepse, para kësaj dit lë masaj gjitho pranverë vinin me ushtri Turqit. Dhe sa herë ti pajtoje princat që grimeshin kurunësishe dhe më ledhëshe bukë për ushtri. Unë të falem nërës, jetë shtirë ke kalu do nik. Jo, Gjergj, ti dhe Shqipëria jeni të pandarë në zemrën time. Dhe në qofë se duar të mje të dopta të ndihmuan, do të thot që të ndihmuan atë dhe unë. Kjo është mburrja dhe lumturia ime, Gjergj. Vjen nga Venedik. Ka lajmë nga Tanushi? Jo. Ti pse erdhe? Zonje, burri juaj do të pinja tri pika nga kë i lasi rrallë. O, signora! Pije! Plaket e i dhoni. Plaket! Gjergj, mos u bëj keq. Pije. Shikoj e pak këtë budova trasha luplek. Aj, ngob gjithnimi i lache dhe rëvate për tirë lidhjen. E nuk ka shumë ko që niste njerës për të ndra. Senati Venedikut turon nga zemra jetë gjarë. Ta mërmenja, ta shë Venediku kujdeset për mu. Sepse aja shë veti dhe të rumë të luftoj me Osmanit. Turqit i kanë putën me dorë ishë që dikuri i përkisë në Republikës. Dhe një dita një tjetër do t'ju vinë miq në Itali. Ti ke porositur armë dhe topa kështjelash. Ata janë ngarkuar ndër anije dhe shpejt do t'arrinë, patjet. Kësaj herë, me gjithmend besoj. S'mund të eqet ma me drëdhina e dinakri. Por... me të vërtetaj, ashtë të rejtër mjaft, por në veri e kam si ma parë. Tanushi të tërgon flamujt, Turqit u cyën! Bravo!
din dușă cea. Поемный дьой. Помолся юрми. Двигту. Și cu o plac mai era te pe țirin cu mân. Ia, vei să ai, ești cto. Ia cu aș. Ten kang je poaj, pod falimdere spravdjerj. To tu tregoj njerzve, se und paš. Gjergj, pse e bane këte? Moshta, ky, le unë, si jemi një? Si moshta, populli, dhe ne, si jemi një? Le pët vdesun e ti e pali e ti, do të roj populli. A i parap dhe për leshet më anmisht, e do të fidoj. Do të thot kush më të flasë, se jam mi dopt. Dhe se duhur të minja, sot nuk mund të amajnë sfaten. Gjithmonë do të thonë, se ka e lim ka përqen bush e dit, dhe shpata ime, qanë, male, ndyshë.